Andaj, do të ftojmë mysafiren tonë të nderuar pa humbur kohë. Ajo është Engjulli vetë, një artiste e madhe, skene, filmi, një artiste mbarëshqiptare. E kishim pritur ka herë që të na vijë këtu në Odeon, me zërin e saj, prezencën e saj, paraqitjen e saj fantastike, e njerëzore. Zonja zotërinj, për ju, për ne, për të gjithë, do ta ftojmë të madhen e skenës shqiptare, Leze Qena! Edhe lumë jam që ju kom ju. Edhe na lumet na që të kemi ty, kështu ta kemi këndu kongën. Pa ju nuk isha qenë asun. Sigurisht. Mirë mrama, mirë se erdhe. Mirë mrama, mirë se ju gjeta. Është bukur që të kemi këtu. Faleminderit. Bile unë ju thash, prezentoj një engjëll. Dhe në realitet, tani për tani jam para një engjëlli. Unë engjëll? Engjëll. Engjëlli vetë. Shqiptar. Do të flasim bashkë, kemi kohë. Do të falenderojmë nga zemra publikun e gjerë që na ka prit me gjithë ovacione, bashkë me këngën tonë. Leze, moj engjëll, mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. Engjëll, Ndoshta tash jam engjëll, dhe në pleqni njeri bëhet edhe engjëll, po kur kam qenë e re fmi, më thëshin dreq. Po, a? Po, se... Se ke qenë... Kom qenë qashtu. Energjike, lëvizshme. Jo pak, po e kom pas një daj që çdo vjet kur shkojsha te dajt, më thojke, he moj egër, ma e madhe vjet se sivjet. Shkojsha tu i hup parasysh atij, se s'lishna gjo pa bo, edhe kishna liri të madhe prej tij edhe, kështu që masi kom ardhë këtu kom nisë m'u bo engjëll. A të ka shëndru, a të ka shëndru, kur je rrit pastaj dashuria të ka bo engjëll, se thojnë dashuria i fisnikron njerëzit, i bon engjëj. Po, atëherë unë s'kam ditë çka dashuria më konë e vogël. Që më dhe tash, kaq e madhe veç. Tash. Je shumë e madhe në botën artistike. Tash e fëmijët sa grima, po nisin dashni more vëlla. Po shofin nëpër televizion Po shohin televizor, kështu përpara veç. Në iPhone, gjithë ditën fëmijët sa grima, unë mu po më dhimen. Në Facebook, tu i shkru një, po, po, një tjetrit. Po, kanë mu bo, mu deformu. Tu qatirat. E qështu që unë e di e kom nipin, Dyfish bëhet s'e lëshon prej, prej dore. Nipi sa vjet i ka? Dy. Dy vjet e s'pe lëshon prej dore? Dy vjet po. Lod, dy vjet, lojrat. Lojrat e gjithçka dhe i thom kanjëherë, thirrma, e kom një motër në Gjermani, thirrma filan. Aj tëp, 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 ma thërret, unë s'di, unë s'di. Mirë, më ke tregu diçka, kur po del ndonjë zog në televizion, ça po thot? Njëherë e ka pa në degë zogun e p'i thotë nënës vet. Mam, çka është qekja? Tha zogu, Zogu tunës! Tash sa herë që zogj kujton që janë krejt zogjtë e tunës. Mirë, mirë, thuren legjenda për shumë çka, na sivjet këto dy vjet i kemi thurë legjenda zogut, pa fund. A një dhe, po Mirë, Leze, një jetë e tanë në teatr, në filme, në skene, ku është Lezja sot? Përveç këtu, në Odeon që je ulun dhe po dukesh shumë mirë. Unë jam bash qëtu, prej që ja kom nis qëtu kom met. Në skenë. 60 vjet punë pa ndërpre. Mu po më duket që henëz ja kom nis. Zonja 50 vjeçare, 45 vjeçare, 60 vjet punë. 60 vjet. Mos i ke përzie? Jo, hiç valla. 60 vjet punë i bëre. 60 vjet punë sivjet. Në skenë. Kur ja ke fillu për herë të parë? E 54-shin. 1954. Po. Sa vjeçare ishe atëherë? 19. Për mos me zbulu sa i ke sot. 19. 19 prapa, ha? A, mirë shumë. 79, ha? A di, mezi po pres me kalu dhe ky vjet që që shpejt po kalon, mi bo 80, me këqyra, po më rri me i bo 80. Ja, pa tjetër. O, do t'jemi bashkë edhe me 100. Çfarë ka qenë dhe çfarë është teatri për ty? Teatri për mua është jetë. Jetë pa të cilën duket s'kisha mujtë me jetu. E cilit jetë i ke dhënë? Një jetë e tërë. Një jetë e tërë. 60 vjetë. 60 vjetë në teatr, e në film, e në komedi. Ku jeni ma mirë? Eh, ku jem ni ma mirë? Dramën e du, mirë po komedin kam qef me lujtë se i shti me qesh njerëzit. Për mua ajo është diçka, se unë kom qef vetë me qesh. E kur më shtin dikush me qesh, unë më duket që i relaksona. Edhe me qenë e smut, shnoshna. Dhe për tërë jetën keni buzëqesh, tu buzëqesh po, keni mbet tërë jetën e re. Tërë jetën, tërë jetën kom buzëqesh, edhe kur s'jem konë mirë, edhe kur jem konë idhnushëm, edhe gëzushëm më dihet, unë vetëm kom qesh. Bile njëherë më pat pytë, Një njeri tha, po, Zotin, a po më kallzon diçka? Thash, po mre? Tha, a qaq shumë bre e don qat Xhevatin që kurrë s'të kom pa, më rrolë veç tu qesh, krah për krah, thash, a më ki pa qashtu, a po? Thash, vallaj, unë edhe kur jam idhnushëm me të, e që s'krajnë edhe keshi. Edhe dëshprimin edhe hidhrimin e shprehi me buzëqeshje. Mirë, nëse të ka ra, ose të bjen me i nda, teatrin, filmin, komedin, kush e ze, tha drama e zen venin e parë, Teatrin s'e ndrroj me kurgjë. Teatrin me asgjë. Me asgjë. Drasat e teatrit. Po. A të mira janë? Shumë. Duken të errta kur shkojnë, kur vinë në shfaqje, kështu errët duket. Errët, une e di çdo dërrasë, ku e ka atë nyjen ose një baski, krejt, krejt e di, edhe i msheli sytë. Me bom ju hup diçka në teatr, këtu në teatrin kombëtar, ti jau gjen, pa po, problem. Po, valla jau gjej menjëherë, Tam veç të më thrasin menjëherë. Uh, shit. Ah, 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 ta haza. Po e more, do të me t'ardhë, po qysh e ke more, thëmë ke thirrë mue? Ja të kom thirrë. Po kur më thirre? Po kur erdha te shpia, thanë valla u shku te dajtë, s'kthehet edhe një javë. U shku te gjyshja. Mirë që s'kam. Mirë që s'jeti. A je mirë atë dola të lot. Shka bo shka ka rikë me pëdrëma e uti pak e me s'ko desë si mirë. Po që si e leze? Mirë që A je s'jeti, mirë? bet. A po, s'po dhe mu plak? Unë s'po kom va. A? Va. Se ka përën ma shumë. E gjithka. O të hoqa. O me këtë lezin na konë teatr bashkë. Eh. Teatri, a din s'u konë hiq? Unë të kena marue. Teatrin, a qa së? Qashtu. A sha zotin, po se po unë pak që që... Po që shje me leze? Që? O, Ti zot, që shje? A sha zotin e re, që s'po më i dalloj, mashallah, s'po më i dalloj për kësaj që Po, kur pisho këto qika, po s'po din këto me jetu e leze, kallëzoju. Pa sha zotin nuk po din me jetu, në tri vet. Dilni më mos rrini në shtëpi, ani do po. Ani do po mësojna. Uh, qyqe. E, leze, leze. Ma 70, jo, so bon, mas 125 vjetë u pom. A këtut, na po, u 1432 në patëm po në emision, kënë nuk u Qëre që që po ma, shnet, shnet. Po na ju jetë. I, ha. Jo që. Po të lumë që e njëri mirë. E di që leza edhe ujë nuk përdor shumë. Jo. Se leze? Qa pin, zakonisht? Zakonisht, unë jam rrit me qumsht. T'lopës? Marë të lopës, e të dhive. Të dhive të mirë. Dhe dhe e dhinë e kjellë ma kallaj, se s'ki nevoj me mjellë hiq, veç e qënë dhinë shtu. Ja, ja, lezi nga nga po, po, pa, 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 min nga, ja, e me dhinë, e vjerë në luster. Jo. Unë sallën, që atë sa, kështë në dhinë. Kupe, kupe din ti që unë i kom thith dhit. A? I kom thith vetë Ani dhit. kupe të pëjna rritë, mëri po. Se nëse këtë, a di pse s'po plaket me hiria, He. e shika jame? He. Që shtë ja ku më dhonë recetën, se shumica këngëtarëve se din shkojnë në operacion, se në pa për operacion as pa kurgjë me hiria, që shtë me tomël Me dhis, tomël dhive, veç po ke de. përdor edhe tomël të lejlekut. Ah! A ti ke Kupe përdor, ha? gjon? Je veç në kalum një herë një pikë në patrosh që të në e, e shku të hunt, na, grep këm pas, o mejti së da soj dite. Po, a? Po, Elieze. Ani Elieze, kjo vetë lira, për rrinë që aty në qatë kafiqin ku rrina bashkë gjitha. Po. I lirë, Po, sa qatë. kafiq është pak ira. Po, po. Në cilën kafiq rrini ju? Në cilën Nuk muna kafiq? me zbuluar se kretë që ta manë se i po vinë, ja. Po, ata- Ja, ma mirë, mos e zbulo. E Këtë parë po. Këtë në herën 74-ën të Po, gjani atje. kujtohet. Na. Atëherë di që shukon edhe lezeti? Po, po. E thjesht e lezen, hajde pina kafe, po kur je ul. Ke pi kafe, fole, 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 që të të kallim me lezen. E sot ulesh ja rasin në vajles me ne kamërit një kafe dhe vajlesi që është, tre dysha pas tashe, me një here, Nuk- qështë, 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 qështë. E kum rre djalin i dite, pa puqe kum rre. Pse? Po shkova thash, hajde dal me djalin t'ja qes një kafe, edhe tri pak, Ma zi more taj po më kushton seansa të nazat, ke pilu qështu? Qashtu, Të shkruar, valla. të shkruar, të shkruar, ti kum hi pa puqe, bama, me që thash kamarera shankistave krejt. Uh, të bëgë mirë pas këtë. Leze, me dëshirën më të madhe me najt me ty deri sabah, se ky s'po kallzon. Po jem tu la dhe ti e shandur se maqinë nuk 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 ka prish. Po, a? E po shkoj ti Ai, laj, e ti bo rresin kombinesh. shpitone. Bo Kur të kombinesh. pihesh A të vit çuka një një maj? herë, a? A të vit një Ne, se maj? veç që të në bransh me kam jo, se salihit janë. Ja, ja, rreti se jo, vallahi jo. Apo të- Apo të hupin ato të salihit, brandshmet një herë, apo të hupin ikun? O, na im jemi Ndio. hije, do që ja kum lot mrashme ishin pa hi. Po? Kur i morën afë, mi të vogël s'kena i mora, që do të salit nuk janë. Ishin mjetë që kash dhe pijama që kash. Ha, ha. Me kukla salihi nuk lun, nuk disha ka merdën. Djali u rrit, Po. Nëse në rëni kom që ka që nuk ka morë, në rëni kom se ka një ti, që në mërë krejt kom të një mi një, në rëni mërë në rëni ka pak. Me ta qitë kena- tjetrën. Që ta kena i- nga dursi. A pse? Oh. Si jeni? Nga jeni? A, sa bukuri. Dhe po shkoj. Faleminderit shumë që ke ardhur. Najtë E ke bre nderu- edhe pak. A? Najtë edhe pak. Valloj nuk kemi edhe për shpine. A? Po të kallzoj veç djalin tha orë lezja, se për Mahmutin e shyretën s'të qarë kur. Po të kallzoj drejt, po sa më tha apet ma përshina ti e hup krejt. Po, Po jo. të kallzoj, as, po që, qatë Facebook se ki alo? Facebook? Jo, unë e kom, po nuk e përdori, unë e përdorin. Po, ani, ani, Qika. ata naj kujt e përdor me Qika. porel që javë. Qika. Me porel, ka 5 euro ta përdor dikush tjetër. Leze, kthev që tu se ka ke hall. Natën e mirë, e kalof mirë e shimi për të mira. Aj, Ale, glamur! Ta, o, zamër. E ti, apo apo na jep qatë Facebook, kështu? Facebookën për Sofia Underline Pikon Salihi. Salihi, mirë. Po, Ani, se të shkryna pak. Që e kam një fotografi në Berlin me Salihin. A në Po, Berlin? Në Berlin me Salihin në skuter. Në skuter. Po, në skuter, ai e ka atë kapuçin nëse kam unë e kam kështu. Ha? Mos kallzo për fotografi se na Ja, punë frija, hor. hajde, ashtu se Hajde show. Leze shimi. Hajde show po buka, ej. A u bo, e? Daj ma filan dur. Hajde, hajde ma hungër po çka. Çka do t'i dëshiroje teatrit sot? Do t'ja dëshiroja gjitha të mirat edhe me përparu ma tepër se sa ka qenë. Çka do t'i dëshiroje auditorit tënd, adhuruesit tënd sot? Ah, që të kenë kenë me adhuru akoma, edhe tjerë. E di çka të dëshirojmë në aty? Jetë akoma shumë të gjatë, e të lumtur, e që të na luash, e të na sjellish gaz, egzime me prezencën tonë, me fjalën tonë si gjithmonë. Faleminderit shumë. Leze Qena, ishte kjo e tëra çfarë kishim planifikuar për sonte. Shumë faleminderit që ishe sonte me ne. Faleminderit edhe juve, edhe shikuesve. Shumë shumë faleminderit. Gjithë auditorit të dohet të duar troket pa fund. Leze Qena. Stojmë bashkë.